Në këtë epizod me mua janë dy njerëz më të gjatë se unë. Të ftuarit e radhës në podcastin e kryeministrit Rama ishin dy ish-basketbollistë Franko Bushati dhe Klaudio Ndoja, të cilët kanë shkruar emrin me gërma të arta në Itali, duke luajtur në Serie A. Mirpo prej pak muajsh, dy ish-basketbollistë të cilët kanë veshur edhe fanellën kuqezi, e kanë mbyllur me sportin e luajtur dhe kanë vendosur të rikthehen në Shqipëri për të dhënë kontributin e tyre. Lidhja me Shqipërinë ka qenë gjithmonë shumë e fortë, me kisha dëmenin që do u ktheja. Por kur më erdhi kjo mundësi, u takova me presidentin dhe kur më tha ok, të pres, të nesme shkova në zyrë të ekipi, thash faleminderit për gjithçka, unë po kthehem në Shqipëri. Do t'i them faleminderit Frankos, se Franko ja u bë shkasi i afrimit ti. Kur lun basketbol, lun vetëm për veten edhe për ekipin, unë po luj për gati 3 milion banorë tash, kështu që është diçka shumë më e madhe se unë, por ato që kemi mësuar ndaj ta bëjmë fush këtu. Sipas kryeministrit Rama, rikthimi i dy ish basketbollistëve të mëdhenj tani pjesë e Federatës Shqiptare përkon me një periudhë të mirë të sportit shqiptar. Juve vini në një moment që ka një gjë të re, që është gjithë organizimi që ne kemi bërë për shkolla, tani kemi shumë palestra. Edhe faktikisht jo vetëm që asnjë shkollë e re nuk bëhet për i vitesh pa palestrë, po dhe shkollat që rindërtohen, kushtet e mundur në fusin palestra, u bashkuan për ndërtuar rrjetin e ekipeve në shkolla. Kemi tani kaluar numrin 10.000 të regjistruarve, i keni pa besoj pa, me uniforma, me të gjitha mjetet, me çantat, me krenarin që mbajnë emrin e vendit në bluzë. Në vitin e dytë të ekipeve sportive në shkolla, janë përfshirë edhe fëmijët nga 8 deri në 11 vjeç, ndërsa përveç basketbollit dhe volejbollit, pritet të shtohen edhe disiplinat e tjera sportive si futbolli dhe atletika.